Përshëndetje, mirë se vini në edicionin informativ të mesditës në Radio Televizionin Ora. Do të njihemi bashkë me zhvillimet më të fundit në vend, në rajon dhe në botë gjithashtu. Do të nisim me Shkodrën, një rast i ri me sa i përket situatës me COVID-19 me koronavirus është konfirmuar gjatë 24 orëve të fundit në këtë qytet. Do të lidhemi menjëherë me kolegun ton aty Bepin Kolvata, i cili do të na përcjell më shumë informacion. Bepin, përshëndes. Bëhet fjalë për një vatër të re në Shkodër apo personi është kontakt i të prekurve të mëparshëm? Besa, përshëndetje, si që tha dhe ju, kemi të bëjmë me një rast të konfirmuar sot nga 19 testimet kryera në 24 orë të fundit nga epidemiologët, kemi të bëjmë me një vatër të re, por në një lagje që më herët ka qenë infektuar. Bëhet fjalë për një grua banuese në zonën e Kirasit, e cila pas testimit kryer ka rezultuar pozitive, por sipas epidemiologëve, kjo vatër e re nuk ka lidhje më të mëparshmet, prandaj po vijon hetimi epidemiologjik për kuptuar se ku është infektuar zonja në fjalë. Për shkak edhe të komplikacioneve dhe sëmundjeve të tjera shoqëruese, ajo është dërguar në spitalin Covid në kryeqytet, atje ku ndodhet nën kujdesin e mjekëve dhe do të trajtohet sipas procedurave të përcaktuara nga autoriteteve shëndetësore. Deri në momentet që flasim, ndërkohë gjatë ditës së sotme janë kryer edhe 20 teste të tjera, të cilat janë dërguar në Institutin e Shëndetit Publik në kryeqytet, që natyrisht duhet të priten rezultatet e këtyre përgjigjeve, që janë vazhdimsi e ndjekjes së rasteve të mëparshme, por dhe disa personave të kontaktit të zonjës në fjalë që ka rezultuar pozitive nga COVID-19 dhe që e ka quar numrin e të infektuarve në 105 këtu në kryeqendrën e Veriut, por lajmi i mirë sa i përket të infektuarve është se mbi 50% e tyre janë shëruar. Plot 61 persona të kësaj liste rezultojnë tashmë pas 2 testimeve të kryera negativ dhe nga autoritetet shëndetësore cilësohen të shëruar, por natyrisht ato ndiqen nëse mund të kenë rishfaqje të komplikacioneve sa i përket COVID-19-s. Në qartë, faleminderit Bepin Kolvataj për raportimin. Ndërkohë ne do të vazhdojmë flasim për situatën e COVID-19 pasi kurba e përhapjes koronavirusit në Shqipëri vijon të jetë e paqëndrueshme. Pas rekordit me 34 rastet konfirmuara të premten, autoritetet shqiptare kanë raportuar për 24 orët e fundit vetëm 10 raste të reja, 9 prej cilave në Tiranë dhe një tjetër në Shkodër. Edhe pse numri të prekurve me COVID-19 ka shënuar rënjë në raportimin e ditës së hënë nga ana task forces, sërish kryeqyteti vijon të ketë numrin më të lartë të rasteve të reja si dhe të infektuarve aktiv. Zinxhiri i infektimit sipas Ministrisë së Shëndetësisë vijon të jetë nga kontaktet familjare. Se gjatë 24 orëve të fundit në Shqipëri janë testuar 212 persona të dyshuar si bartës të infeksionit apo si të sëmurë. Nga këta 212 persona, 10 kanë rezultuar të infektuar. 9 kanë qenë në qytetin e Tiranës, ndërsa 1 është në qytetin e Shkodrës. Lajmi i mirë është rënja e numrit të pacientëve që marrin shërbim spitalor në 2 spitalet Covid, por 2 prej 34 të shtruarve vijojnë të qëndrojnë të intubuar. Se në shërbimin infektiv janë të shtruar 29 pacientë, 7 për të cilëve janë në terapi intensive, ku 1 pacient është intubuar. Në spitalin Covid-2 Shefqet Ndroqi janë 5 pacientë të shtruar, për të cilëve vetëm 2 janë në terapi intensive dhe 1 pacient është intubuar. Në total janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 736 raste, ku vetëm 286 prej tyre janë aktiv, ndërsa pjesa tjetër janë shëruar. Hëna e sotme ka shënuar lehtësimin e disa masave të tjera që ishin marrë më parë kundër COVID-19, përveç zgjatjes së orarit për pazar, sot janë hapur edhe një sër aktivitetesh tregtare, përfshi edhe dyqanet me pakicë. Gazetarja jon Rovena Neziri ka vëzhguar sot situatën në terren dhe do të na informoj tani live mbi aktivitetin e këtyre bizneseve. Rovena, të përshëndes. Shoh pas teje dyer dyqanesh të hapura, si ka qenë lëvizja sot në kryeqytet? Besa, përshëndetje, në fakt lëvizja në kryeqytet është e konsiderueshme duke përfshirë dhe të gjitha grup mosha, duhet thënë, shohim në të gjithë rrugën Myslimshyri ku janë vendosur, ku është dhe përqendrimi më i madh i dyqaneve që sot kanë ngritur qepenat, kryesisht atyre me pakicë, që tregtojnë qoftë veshje, këpucë apo edhe aksesor. Lëvizja në rrugë është e konsiderueshme, grup mosha të ndryshme, prindër me fëmijë të moshuar, të gjitha moshat sot kanë dalë, por aksesimi i dyqaneve është minimal. Thënë kjo qoftë si vëzhgimi joni, por edhe ajo që pranojnë tregtarët. Unë kam biseduar me pjesën më të madhe të tyre dhe më kanë konfirmuar se dita e sotme ka qenë një ditë që më shumë janë bërë gati për aktivitetin e tyre, kanë rregulluar, kanë pastruar dyqanin, pasi shit
shitjet kanë qenë thuajse zero, dhe jo vetëm shitjet, por edhe hyrjet në dyqan, edhe klientë të cilët mund të shfaqin një lloj interesi, edhe të tillë kanë munguar. Sipas tyre, shkaku kryesor është se tkurrja e disa aktiviteteve ka sjellë që qytetarët kenë parasysh dhe në rang të parë nevojave të tyre pikërisht ato gjërat e domosdoshme që duhen dhe jo veshjet, pra duke i parë ato si nevoja dytësore për shkak ndoshta edhe të pezullimit të njësër aktivitetesh, ndoshta edhe veshje të reja pjesës më të madhe të qytetarëve nuk i duhet. Por duhet thënë se edhe nga ana tjetër problematik mbetet furnizimi. Duke patur parasysh se dyqanet janë mbyllur më shumë se 50 ditë përpara, ka qenë pranverë, por fillimi i pranverës kishte ende rroba të sinës së dimrit. Tani më është tejet e vështirë që të bëhet edhe furnizimi. Këtë pranojnë tregtarët, është e vështirë që të furnizohen nga pikat e shumicës nga jashtë, ndaj dhe ajo që dyqanet ofrojnë tani nuk është malli që do të ishte normalisht në pikun e sinës pranverës ku edhe rrobat ndryshojnë. Në qartë, po përsa i përket rregullave të përcaktuara në periudhë pandemie, shesh që po zbatojnë ato, distancimi social sigurisht që duhet të ishte shumë i rëndësishëm në këtë moment, pavarësisht se bëhet fjalë për lehtësim të masave. Është e vërtet në fakt në rrugë mund të themi se gjithë qytetarët në një farë mënyrë e kanë harruar koronavirusin, ka dyndje, trotuaret janë plot, maskat shihen rrallë ose pak të vendosura, ndërsa sa i përket dyqaneve, sigurisht ato i kanë marrë masat pasi i kanë dhe të detyrueshme, qoftë vendosja e dezinfektantëve, pajisja me maska dhe me doreza, ka tregtarë që më kanë konfirmuar që kanë maska shtesë për çdo klient që ndoshta nuk do ta kishte një tillë që ta ndihmonin duke ja ofruar një tillë që më pas të aksesonte ambientet e brendshme të dyqanit, por duhet thënë besa se nuk ka qenë e nevojshme pasi lëvizjet të paktën nëpër dyqane kanë qenë thuajse zero. Nëse mund të bëjmë shkurtimisht një përmbledhje të atyre aktiviteteve me pakicë që janë hapur sot në kryeqytet Rovena? Janë fillimisht dyqanet me veshje, qofshin këto për fëmijë për të rritur, janë dyqanet e këpucëve, rikthehen edhe dyqanet e luleve, argjendarit për gjithë ata që mund të jenë të interesuar, pra janë pikat e dyqaneve që tregtojnë në mallra me pakicë, siç mund të jenë gjithë ato që përmenda pak më sipër, përjashtim bëjnë qendrat tregtare. Pra qendrat tregtare, pavarësisht se kanë dyqanet tregtimit me pakicë, nuk mund të hapen, baret, restorantet, qendrat estetike vijojnë të jenë të mbyllura pasi paraqesin edhe rrezikshmëri më të lartë për hapjes koronavirusit. Faleminderit Rovena Neziri për raportimin e plot. Sigurisht ndoshta në një moment të dy do të merret vendime edhe për qendrat tregtare dhe mëtej këto aktivitete tjera që zhvillojnë veprimtarinë e tyre, jo vetëm në kryeqytet, por duhet thënë edhe në zona tjera të vendit. Faleminderit Rovena. Ndërkohë, do të vazhdojmë të flasim për këtë situatë. 19 bashkitë konsideruara zona të gjelbra nga koronavirusi ka nisur sot funksionimin me rregullat lehtësuara, por për të mbajtur situatën nën kontroll nga ana e policisë së shtetit dhe ushtria do të ketë kontrolle të rrepta për ata persona që hyjnë dhe dalin nga këto qytete. Osoblloqe janë ngritur në rrugën e Elbasan Librazh, në hyrje të qarkut të Gjirokastrës dhe në rrugën që çon për në Sarand. Në veri zona e gjelbër është qarku i Dibrës, ku po ashtu janë lehtësuar masat. Në këto qytete banorët do të lëvizin pa autorizime deri në orën 17:30, por duhet të respektojnë rregullat e distancimit social, edhe për 14 ditë qëndrimi në Lulishte do të jetë i ndaluar. Gradeci është një tjetër bashki e cilësuar e gjelbër në këtë luftë me pandemin. Prej sot aty masat do të jenë më të lehtësuara, do të na informoj gazetari ynë Artin Alili. Artin, përshëndes. Besoj, Gradeci lëviz lirisht sot. Sot është zgjuar krejtësisht ndryshe, me masat lehtësuara, me trafik i cili është parë që në orët e para të ditës dhe me shumë njerëz të cilët kanë pasur mundësinë që pas shumë kohësh të kenë mundësi për të shëtitur për gjatë shëtitores së liçenit pa pasur frikë nga policia, pa pasur frikë se dikush po ju thot nëse ke autorizime apo jo. Ashtu siç një pjesë tjetër ka dalë për bërë pazaret pa pasur sërish këtë lloj frike. Ka pasur një trafik të rënduar, një numër goxha të lartë të qytetarëve të cilët fakt kanë dalë. Kjo edhe për vetë faktin që siç mund ta shikoni temperaturat janë mjaft të ngrohta në Pogradec. Kanë arritur me disa gradë Celsius, të cilat janë arritur të paktën për momentin janë diku tek 14 gradë Celsius dhe kanë qenë shumë të favorshme për të bërë shëtitje dhe për të qëndruar
paktën në mënyrë të distancuar me njëri tjetrin nëpër lulishte dhe paqe. Ka pasur edhe nga ata të cilët fakti kanë shkelur, por duhet thënë që ka plot 3 patrulla policie të lëvizshme, të cilat bëjnë kontrollet e vazhdueshme në qytet për të ruajtur të gjitha masat që janë dhënë tashmë si për distancën, si për dyqanet, si për të gjitha subjektet e tjera të cilat janë hapur ditën e sotme, sepse përveç se fakti që është lëvizja pa autorizime si e këmbësorëve dhe automjeteve në Pogradec janë hapur dhe një sër dyqanesh si veshjet, le të themi të mobiljeve, të lodrave, luleve të tjera, të cilat kanë nisur aktivitetin, ashtu siç janë edhe taksit të cilat kanë filluar të punojnë përgjatë ditës së sotme. Sa i përket kontrolleve policore, ka vetëm një postoblok i cili është i vendosur në Podgorie, shumë pranë Maliqit, pasi tashmë Maliqi dhe Pogradeci i ndan autorizimin në këtë rast, ndërsa nuk ka në krahun tjetër drejtim të Prejnësit dhe të Librazhdit, pasi edhe Prejnësi dhe Librazhdi janë zona të gjelbërta. Ka vetëm në Elbasan, i cili është i vendosur atje për të mos lejuar futjen e Elbasanasve, Tiranasve apo të tjerë qytetarëve pa autorizim në këtë zonë. Situata është, kemi të bëjmë një situatë tashmë Pogradeci është kthyer jetës së tij të përditshme, jetës me trafik dhe me shumë njerëz, dhe kam përshtypjen që nga dita në ditë do të ketë dhe një rritje edhe më të madhe të numrit qytetarëve, ashtu që besoj në këtë rast edhe librazhdiotët edhe qytetarët e Prejnësit do të kenë mundësi për të ardhur në Pogradec dhe për të bërë shëtitje përgjatë bregut liçenit, duke qenë se tashmë janë zona të gjelbëra dhe mund të lëvizin pa probleme. Qartë, faleminderit Artina Lili për raportimin. Faleminderit juve. Prej disa ditësh ka nisur zbatimi i aktit normativ që bën revokimin e masave administrative për shkelësit e masave anti-Covid, do të na raportoj kolegu ynë Besar Bayraktari mbi ecurinë e këtij procesi dhe se sa është numri i lejeve të drejtimit të kthyera dhe gjobave të anulluara. Besar, përshëndes, po fjala për ty. Besa, përshëndetje, ndërkohë që prej një jave ka nisur rikthimi i gjobave dhe patentave, tashmë kemi dhe rezultatet e para, ku bëhet fjalë për numrin e patentave të cilët kanë rinisur duke për të kthyer qytetarëve të cilët ju tërhoqën gjatë situatës së shtetërrethimit nga data 17 mars deri datën kur u njoftua rreth një muaj më pas kur njoftua nga kryeministri për faljen e tyre. Konkretisht bëhet fjalë për rikthimin e të paktën 500 patentave deri në këtë momente, ku në total janë rreth 1900 patenta të cilët u janë tërhequr drejtuesve të mjeteve. Ndërkohë, në fakt, procedurat kanë vijuar dhe për tërheqjen e automjeteve të cilët janë bllokuar gjatë gjithë operacioneve dhe kontrollet e kryera në territor në kuadër të situatës së shtetërrethimit dhe parandalimit të përhapjes së Covid-19 dhe nga 1600 automjete të cilët janë bllokuar në total që prej gjatë kësaj kohe, gjatë periudhës një mujore, janë kryer procedurat për 900 prej tyre, procedurat të cilët janë përfunduar dhe është bërë mundur tërheqja e tyre. Ndërkohë, për sa i përket numrit të këmbësorëve të cilët janë dëshkuar, konsiderohen gjoba të falura, pasi duke qenë se ka patur dhe masa shtrënguese dhe kufizuese për qarkullimin, qytetarët nuk i kanë paguar këto dëshkime masa administrative dhe për këtë arsye deri në këto momente konsiderohen si të falura në kuadër dhe të zbatimit të aktit normativ. Në fakt, tashmë puna e policisë është theksuar dhe është prioritare vendosja e sigurisht evidentimi të gjithë drejtuesve të mjeteve dhe këmbësorëve që thyen rregullat, pasi me ndryshimet e reja në kodin penale sanksionet do jenë më të rënda dhe gjatë gjithë kësaj kohe ka patur dëshkime, konkretisht kanë qenë rreth 2000 këmbësorë që janë dëshkuar që prej amnistisë deri në këtë momente që flasim dhe rreth 200 patentat të cilat janë tërhequr drejtuesve që kanë thyer orar të kufizimeve. Faleminderit Besar Bayraktari për raportimin lidhur me masat e reja pra që kanë hyrë tani më pas ndryshimit të pësuar të kodit penal. Do të vazhdojmë flasim për të tjera zhvillime, me sa duket është arritur një marrëveshje e grupeve të punës, sa i përket një date të mundshme për zgjedhje. Do të lidhemi me gazetaren ton Fiorella Beleshi, e cila ndodhet pranë parlamentit, do të na informojë me më tepër detaje. Fiorella, të përshëndes. Përshëndetje Besmira, tyreza politike për reformën zgjedhore ku marrin pjesë si përfaqësuesit e majorancës ashtu edhe të opozitës së bashkuar si dhe opozita parlamentare kanë rënë dakord përpara përhapjes së pandemisë për ndryshimin e periudhave zgjedhore, si atë pranverore, të cilët kanë propozuar ka një dakordsi në parim në periudhën 15 prill, 15 maj dhe për periudhën vjeshtore në periudhën 1 deri në 30 tetor. Ndërkohë që në kodin aktual këto periudha zgjedhore janë nga 15 marsi deri në 30 qershor, ndërsa ajo
vjeçës nga 15 shtatori deri në 30 nëntor dhe sipas kodit aktual, presidenti i Republikës cakton një nga 2 të diela të fundit të periudhës së zgjedhore për të zhvilluar si zgjedhjet parlamentare ashtu dhe ato lokale. Nëse kodi aktual, nëse këto ndryshime dhe propozimet e reformës zgjedhore të ryezës politike do të miratohen në parlament, atëherë vitin tjetër që të zhvillohen dhe zgjedhjet parlamentare i bie që nuk do të zhvillohen më në qershor siç jemi mësuar prej vitesh, por të zhvillohen në fund të majit ose në fillim të majit, një nga 2 të diela të cilat do të dekretojë presidenti. Ndërkohë që Komisioni i Reformës Zgjedhore për shkak të pandemisë është shtyr deri në 3 qershor, pavarësisht se përpara pandemisë pothuajse ishin të gjitha pikat e dakorsuar dhe ato që nuk ishin dakorsuar mes palëve politike, por për shkak të pamundësisë për të zhvilluar mbledhjet në të pranishëm, ato e kanë shtyr deri në 3 qershor, ndërkohë që punimet vijojnë edhe online, komunikimet mes majorancës dhe opozitës së bashkuar. Faleminderit Fiorella Beleçi për të raportim plot sa i përket zhvillimeve më të fundit politike. Faleminderit juve. Ndërkohë ne do të vazhdojmë të flasim për situatën e pandemisë, se si është përballuar ajo në familjet shqiptare. Gazetarja jon Sonila Musai vazhdimisht është gjendur aty ku ka pasur më shumë nevojë. Sot ajo ndodhet në një tjetër familje dhe e kemi drejt për drejt. Sonila, të përshëndes, ku ndodhesh sot? Përshëndetje Besa, ndodhem në familjen e Imer Gaxhës, i cili Kemi një ndërprerje të shkurtër të videos me gazetaren tonë, do ta kemi pak minuta më vonë lidhjen me të. E kam sërish, po Sonila, patëm një ndërprerje, po, mund të vazhdosh. Ashtu si që thash, 60 vjeçari është i detyruar për 5 vitesh të kujdeset për djalin e tij tetraplegjik, pasi bashkëshortja e tij ka ndërruar jetë. Në kushtet e pandemisë, ai tregon se ka të vështirë për të punuar edhe për të sjellë diçka më shumë të ardhura për djalin e tij dhe për të kujdesur për të. Shkurtimisht do të na tregoj vetë zotëria dhe apelin e tij, sigurisht. Vështirë se më ka vdekur se 5 vjet. Për të kënë babë, nan, është vështirë për të kujdesur për një tetraplegjik. Edhe erdha për një jetë shumë më të afërt të spitalit, se dhimbje të rëndamët, probleme, djali. Erdha në zonën e shtëpisë me qira këtu, po me qira 200.000 lekë kam qira, e jetë vështirë. Sot çfarë kërkoni ju nga institucionet apo? Nga institucionet kërkojmë një strehim në atë nivel për qira në shtëpisë me djalin. Sa i përket ndihmave në ushqime ju kanë sjell? Ja. Nuk ju kanë sjell. Ja, s'na kanë sjell asnjë gjë. Nga as një nim. Kjo pra është thirrja e zotërisë, në pamje ju shikoni edhe djalin e tij 19 vjeçar, i cili në fakt ka edhe më të vështirë për në situatën ku ndodhemi, pasi higjiena është një ndër masat më kryesore të pandemisë. Duhet të theksojmë se zotëria në fakt ka edhe 2 fëmijë të tjerë të cilët e kanë ndihmuar sadopak, por duke qenë se në situatën që ndodhemi tashmë edhe ata nuk kanë mundësi. Ndaj apelon për një ndihmë për djalin e tij. Faleminderit Sonila Musai. Mirë, do të vazhdojmë, do të ecim më tej me informacionet tona. Italia ka shënuar të dielën numrin më të ulët të viktimave që prej mesit të marsit, duke konfirmuar edhe një herë trendin e saj pozitiv sa i përket situatës me COVID-19. Kolegi Alba Kepi na informon në lidhje me gjendjen dhe masat e marra nga qeveria në kuadër të fazës së 2. Alba, të përshëndes, a mund të themi se Italia tashmë e ka kaluar situatën e vështirë dhe ka hyrë në fazën e rimëkëmbjes? Mund të themi se Italia ka kaluar fazën e emergjencës në sistemin shëndetësor, por ende jemi në zhvillimin e pandemisë, siç e dëshmoi edhe dekreti i firmosur një ditë më parë nga qeveria Conte. Nuk ka një liri të plotë, por ka një bashkëjetesë me virusin, ka një bashkëjetesë me pandeminë që vjetëroi në të gjitha pikat e këtij dekreti. Pasi ky dekret hyn në fuqi më datë 4 maj, por të gjithë qytetarët nuk janë të lirë të lëvizin pa autocertifikime, që më datë 4 maj do të marrë një model të ri
ri me motive të reja. Por nuk lejohet dhe lëvizja nga një rajon në tjetrën, pra nuk ka një hapje as të kufijve, nuk ka as një lëvizje të lirë. Pra, me sa kuptohet, Italia vazhdon ende të ketë një numër të lartë viktima, siç e konfirmojnë ditë pas dite, por që vazhdon të preokupojë ekspertët dhe pse kemi një reduktim të rasteve pozitive. Autorizohet hapja aktiviteteve të tregtare vetëm në datën 18 maj, ndërsa baret, restorantet do të hapen në datën 1 qershor së bashku me qendrat estetike dhe parukeritë. Nuk ka asnjë të dhënë në këtë dekret nëse ku do të hapen hotelerit. Në datën 4 maj autorizohet vetëm hapja e kantinave të ndërtimit apo shitjeve me shumicë. Gjithashtu ka disa lloj protokollesh kombëtare për sigurinë sociale të mbrojtjes së shëndetit të secilit prej nesh, si në lëvizjet në transportet publik, ashtu dhe në lëvizjet në aktivitetet prodhuese, me një distancim të paktën 1 deri në 2 metër. Por autorizohet zhvillimi i aktivitetit sportiv në natyrë dhe në largësi deri në 2 metra nga njëri tjetri. Pra janë nasa të cilat vërtetojnë se nuk është e ka ndryshuar shumë nga ajo çka po ndodh deri më tani. Pasi nëse duhet të lëvizim brenda qytetit, jemi gjithmonë të detyruar të kemi një autocertifikim që na motivon në këtë fakt. Faleminderit. Po, mund ta përmbyllësh, Alba. Jo, presim të dhënat e pasditës së sotme të shohim nëse kemi edhe ditën e sotme një konfirmim të ecjes pozitive të reduktimit të pandemisë. E qartë, falenderoj Alba Kepi për informacionin e plot nga Italia. Ndërkohë, do të vazhdojmë të flasim për të tjera zhvillime pas dështimit tenderit të rindërtimit të banesave të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit anullohet edhe projektimi i shkollave në kryeqytet. Vendimi bëhet i ditur përmes Agjencisë së Prokurimeve Publike vetëm 3 ditë pas shembjes së shkollës Sami Frashëri. 3 ditë më parë, Bashkia e Tiranës vendosi shembjen e shkollës Sami Frashëri duke deklaruar nisjen e procesit të rindërtimit. Pavarësisht kësaj, në Agjencinë e Prokurimeve Publike bëhet e ditur anulimi i tenderit për studimin dhe projektimin e ndërtesës së re. Vetëm për këtë fazë, Bashkia e Kryeqytetit ka parashikuar të shpenzojë 3.600.000 lekë pa TVSH. Por, në Agjencinë e Prokurimeve Publike, argumentohet se asnjë nga kompanitë që shprehën interes nuk plotësonte kriteret. Në total është anuluar tenderi për studimin dhe projektimin e 10 shkollave me një vlerë prej 14 milion lekësh pa TVSH. I njëjti veprim është bërë edhe për projektimin e 5 objekteve të tjera të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit me një vlerë prej 7.4 milion lekësh. Më parë, u bë ditur edhe anulimi i tenderit për rindërtimin e banesave një katëshe për familjet e dëmtuara nga tërmeti.